me këtë granata, çe të thon, ju e thon. Malçi vushtria lojë, çe të thon. Ka bëj nisi me on tash masi kanë rrok të dyja, s'kan. Malçi ti korriku lojë që barazova, po. Malçi na mesatiku që mora në pik. E ku mund bozhoronin mrena ku barazu bozhoran. 2-2. O ju. Po në vend tonë na kemi një xhaf. Bozhoran 2-2. E të mos pas na pos ekipën, a? Let. Pas na pos ekipën, apo zhonin që mujtë, që të mujtë ti unë mujtë, apo zhonin 2-2 barazim në fitore. Po dhe të herë më gëdon s'ka me ekipën, çka të fol, s'ka pin drat fjon. S'ka thon s'ka. Ti vetëm gëdon ti vetë vetë. Ti ke ngë, ti ke ngë edhe shpif se manipulues ke. Po ta them në sy. Ti më ke thon mu, le flamurtoni se s'ki ekip. A pita mesazhat. Ti s'më nuk ka dhënë mua flamurtar. Ai do mesazhe, do jeton bosh. Hajde, ikim më mos rrajmë sot vjen morëm me rrajt. Drejt, çete për një 2 minuta që do ta shej screenshot. Okej, tek kolegu Flori Maliçi çuta. 2 minuta ta shejmë screenshot. Po tek kolegu Flori Maliçi çuta. Mos çes me zonat tisë të fundos. Po bëj që s'u ke thon. Çoma lojë. Po bëj. Po bëj, po bëj. Po bëj, s'kam nevojë. Po bëj masi. Nuk është sjena këtu me B. Mos e bë. Jo, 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 jo. Me B, unë boj B. Unë boj B. Jo, jo, ta kçi nuk kush po rran. Ti jetë rrejt. Bombi. Ti jetë rrejt. Bombi. Unë të kam thënë shumë lojëna? Po. E çau bunë ndeshin. Am ke mujt? Am ke mujt? Mujt krejt. A? Ke mujt krejt. Bravo çu. Si me lu, si me lu me fëmijë më ka thënë. Po, ke mujt krejt, ke lu çu fëmijë po vetëm. Ke mujt, mum ke mujt krejt, ja ke shumë pozhoronë. Bën ashtu me amra. Po, mum ke mujt, ja ke me ke shumë pozhoronë. Ka. Po du më duhet. Po, Farok, mos më ruti kur kush Farok. Mu kush më ruti, Farok, po shkaj të fol. Ku shumë rujti mu? A më rujti dy korrigu? Se ke rujt vetën. Shumë mërtarja? Vetën se ke rujt. Raportin në me ty se në një matë të përdu me trujt, për shkak që kena raportet mija, që ka që. Po Farok. Ti më nëshme vëllë gjadush, bo. E mu ku shumë rujti, Farok. Mu më qitën pe ligës, o Farok, për shkaj të fullë në këta mi rujta? Nuk e më falo nga disë të kam bo ty se kishe full mazi e loti po full. Nashta kështë full vëllohet. Jo, nashta? Po une, pa flomën e njëtë, e kam ty stashu në mazi jove, njëtë, hajtë. Vesh pak, bomi bashka besa. Se su denu lejtë si pe federatës që shkelëm i mshoj ati lejtarit. Cili ti këmë shumë shkelëm? Se se denu lejtë. Cili ti këmë denu 2-0, 2-0 më denu. Cili ti këmë shumë shkelëm? Lipjan të veteran, hini pat me mytë referen, e shutoj, e shojti pat me mytë. A dit lujen, Lipjan, u koni denun e ka u dhejsh lujen krejt, prej tribunës, krejt me fjallët e lecit, u dhejsh luja dhe. Qa menovë, unë jem trener. Kom të rinë tribunë. A ki drejta? Po, që për ti s'pitish e reglat, bre. Lujen treneri prej... Ti s'pitish e reglat. Si s'ti e mrena vijo të borda, ti s'pitish e reglat, bre. Ka drejtë si shikus me dhënë sugjerime prej tribunëve... A si shikus, a si treneri jo? Jo... Po ti presidenti, ti ulpionës e dhe ish pej nërti ekipe, po mësëm kanë zëtë. Zotri Gashin, nuk mu përgjithë të dhe njerë. Përmendit emrin Agi Masani. Pse është involvuar Agi Masani? Kush ka frik nga Agi Masani? Frikë nuk thashtë që i kanë, po forësë modhe ko Agi Masoni në federatë edhe... Kushtë është Agi Masoni të vendosë të preja shtetë dy skuadra nga Liga a parë? Këtë rast. Na jem... Sekretarja Demi apo si qëndrën? Na jem viktima e flamurtarit, viktima e dy korrigut edhe e kikës. Dhe me thonë, një shkujën ankunë në Europë i Ligës, Farukit po dhe të përmenë emna, neve në kanë qitë pe Ligës.